Mbrëmjen e së dielës, vendi ynë u shkund nga një tërmet 4.5 riter me epiqendër në Lezhë, por që u ndjedhe në disa qytete të tjera. Lëkundja ka shkaktuar frikë dhe panik tek qytetarët, por fatmirësisht nuk janë raportuar dëme. Të shumtë ishin ata të cilët pas tërmetit dolën jashtë për të kthyer vetëm pas disa orëve në banesa. Prefekti i qarkut të Lezhës, Gjoki Aku, bën me dije se nuk janë raportuar problematika dhe se emergjencat civile janë në terren, duke monitoruar situatën. Probleme sipas tij ka patur në disa ndërtesa të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019, në të cilat ende nuk është ndërhyr, ndërsa janë nën monitorim të vazhdueshëm dhe situata duket nën kontroll. Për hir të vërtetës, situata është sot është e qetë, pavarësisht shokut psikologjik në lëkundit e forë të tërmetit rreth një orë gjysë para mesnatë në territorin tonë dhe nga njoftimet gjithmonë në media por në rrugë zyrtare sot njoftohemi që epiqendra ka qenë afërsisht me brenda territorit qarkut Lezhë dhe diku në veri lindje të bashkisë Lezhë. Nga qëmbrëm, të gjitha strukturat e emergjencave civile kanë pas kontakt dhe në njoftimin e mesnatës dhe nga prefektura kemi rezultant, mos kemi dëmë në banesa, qofshin ata individuale, pallate, biznese, bakti apo njerëz. Sigurisht nga kontaktet e sotme ne kemi qenë në orë të parë të mëngjesit që kemi kontakte me të gjitha drejtuesit e njësive vendore dhe të njësive administrative. Probleme vërehen tek një numër banesash, të cilat janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntor 2019 dhe në këto objekte nuk është ndërhyer akoma. Pra, dëmi shkaktuar afër para 2 vjetëve duket sikur ka përbë një shkak apo një terren për të krijuar probleme. Në fakt janë godina të cilat nuk është ndërhyer akoma në strukturat e tyre. Nuk është ndërhyer për shkak të faktit se në një rast ka dështuar procedura e ankandit për ndërhyrje në të dyja njësitë, në njësinë Kurbin dhe Lezhë dhe për momentin procesi është i hapur në mënyrë që të nisë vrullshëm puna në gjitha banesat individuale. Këta janë në vëzhgime drejtashëm, në informacione drejtashme, natyrisht me kontaktet tona jo vetëm me strukturat e emergjencave civile, por edhe me drejtuesit e njësive vendore në qarq. Sipas IGJ-s, tërmeti me magnitud 4.5 riter është regjistruar 10 kilometra në veriperëndim të rreshenit, në 19 kilometra në thellësi.